jemi shtetas të këti shteti. Dhe të gjitha këto hapa që i bëjmë edhe për porosi, për Macedonën, që ekskluzivitetin, po përgjësin e marrim të gjithë. Shteti sa ma lojal është ndaj shtetasve të vetë. Aq ma lojalitet kanë shtetasit ndaj shtetit. Shko prekja Zvicranit, Zvicrën, Francezit, Gjermanit, Italianit. Objektivi ynë është antarësimi i shtetit në bashkimin e Europian, heqja e kufivet, zero problem me fqinjet, të jetojmë në paq, stabilitet, siguri, se kështu ndërtojmë ardhëmëri për brezat që vinë. Të mos i kenë huajtjet që ne si gjenerata i kemi përjetu. Ama, unë e di që gjeneratat e reja, sepse unë tani po kthehem në kohë. Kur kam lind unë në 1959, më thotë lufta kishte mbaru 15 vjetë, lufta e dytë botërore. Llogarisni ju tash nga 2001, ose 98-99 në Kosovë, gjeneratat tani ato jënë 23 vjeçar, 25 vjeçar. Nuk e din luftën farës nga përpëtur. Dhe është normale më stadinë. Ata nuk e din që ne se si jemi shkollu. Ata nuk e din se si ne jemi torturu. Por sot shqiptarët në Macedoni i kanë tre universitete në gjuhën e Shqipe. Pa që kanë është ma e forta? Që kanë është? Blendi Febziu. Në Shkup. Në Kazërmën. E Mladiqit, është Universiteti Shqiptar Nën Tereza në Shkup, në Kumanov, në kazermën e Mladiqit, sepse në të dyja kazermat ka shërbim, në Kumanov, është Universiteti i Tetovës, i vetëmi universitet që është hapë me gjak. Po, për dhe në gjithë rruzullit... Me dëshmorë. Tërsorë. Me dëshmorë. Po. Kush ka mund të mendoj para 30 vjetës, 20... As para 21 vjeti s'ke mund të mendoj që do e marrësh kazërmën i Linden në Shkup dhe do e shëndrësh në Universitet në Tereza. Ja muri komponë shqiptarë. A e dini sa njerës kanë humbur jetën e janë vraj, janë torturu në përburgje, që nga struga e diri në Kumanua. Pa tjetër. Ja muri shqiptarë është i paprekshëm dhe në përdurim zyrtarë dhe gjobitet gjdo kryetar komune që nuk e ka në tavolinën e punës edhe për para komunës. Dhe ta e flamura la me gjatë. Dhe thot, gjdo të drejt, gjdo avancim që e kemi bë, e kemi bë me shumë sakrifisa. Dhe objektivi i fundit, unë e thash, hedhë që e kufivet, pëse me prit njerëzit ka 3 orë, 4 orë... Dhe pëse po flasim kontekstin e deklaratave se ndoshta po lëvizim drejt një përplasje të re, ne dëgjojmë Kosovë, çdo ditë deklarata së Serbisë.